Në prag të festës së flamurit në Tiranë u mbajt mbledhja e dy kuvendeve. Kërkohet kufi formal mes dy vendeve. Presidenti Osmani viziton FSK-n në ditën e forcës, thot se koordinohen me SBA-n për territorin e vendit. Arrestohet mjeku që dyshohet se abuzoi me një fëmijë autik, por edhe babai e axha i tij për shkak se sulmuan mjekun. Në Kinë intensifikohen protestat kundër masave anti-Covid. Shikus në ruar, mirë mbrëma, në kuvendin e Shqipëris u bën bashkë krye parlamentar, krye ministra, ministra e deputet Kosovës e Shqipëris në prag të festës e madhët Shqiptarve 28 nëntorit. Kufit midis Kosovës e Shqipëris u kërkua që të shndrohen në kufi formal, por edhe të rritet bashkëpunimi midis dy vendeve, Donika Sherifi na sjell detajet. Vigjilia 28 nëntorit solli në Tiranë deputetet e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në oborrin e Kuvendit të Shqipërisë ishte ekspozita të ndarë por të pashkëputur me historinë e dy shteteve, e cila ju prezantua secilit të pranishëm. Krerët e shtetit të Kosovës u pritën në oborr nga homologët nga Shqipëria, me të cilët bën edhe fotografinë e përbashkët. Mbledhja e dy kuvendeve filloi me intonimin e himnit të Kosovës për të vazhduar me atë të Shqipërisë, derisa salla ishte stolisur me ngjyrat e flamujve të dyja vendeve. Punimet i hapi Nikoqiria, kryeparlamentarja e Shqipërisë Lindita Nikola, e cila tha se dy shtetet shqiptare duhet punojnë për të kthyer kufin formal në mes vete. Shqipëria dhe Kosova si dy entitete politike të shqiptarve në Ballkan dhe me aspirat integrimin europian duhet të bashkëndajmë përgjegjësinë për të materializuar vullnetin e shqiptarve për t'i shndruar kufi shtetëror mes dy vendeve, por edhe me vendet fqin në kufin formal. Pas saj, fjallën e mori kryeparlamentari kosovar Glau Konjufca, i cili tha se 28 nëntori është i Shqipërisë, po aqësa është i Kosovës, me që është i të gjithë shqiptarve. Dy ngjarje të rëndësishme e kanë hapur kapitullin e mundësive të mëdha për kombin tonë. Së pare ishte ardhja e demokracisë në Shqipëri, pastaj 9 vite pas kësaj, ndodhe edhe i çlirimi i Kosovës nga pushtuesi sërb. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në fjalimin e tij përmendi ata të cilët sipas tij sollën dy shtetet në këto ditë. Dy emra do të sjell këtu në vëmendje pa të cilët nuk mund të kuptohet dot as ardhja deri në këtë ditë dhe as vazhdimësia për tek kësaj dite. Lidhja demokratike e Kosovës dhe ushtria shqiptare e Kosovës. Dhe të dyja këto natyrisht lidhen me Ibrahim Rugovën, një i munguar i madh sot pasi u nda nga jeta para kohe, por me mision të kryer, dhe Hashim Thaçi, një tjetër i munguar i madh sot në këtë stall, i cili është ndarë prej nesh përkohësisht me një mision që vazhdon. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti bëri thirrje që shqiptarët të bëhen bashk jo vetëm për festa. Duhet të gëzohemi kur përfshihemi sa më shumë në çështjet publike të njëri tjetrit, jo për të penguar, por për të kontribuar. Hapësira jonë publike, politika, kultura, ekonomia nuk janë çifligje të bllokuara me tapi, por e përbashkëta kalaja ku e vëmë të gjithë nga një gurë. E në kohën kur kryeministri Rama nisi fjalimin, ish kryeministri Sali Berisha doli nga sala e mbledhjeve plenare të kuvendit. Në mbledhje folën edhe ministrat të kabinetit qeveritar nga Kosova e Shqipëria, si dhe shefat e grupeve parlamentare. Në këtë mbledhje u propozua që takimet e tilla mes ligjvënësve të Kosovës dhe Shqipërisë të bëhen të përvitshme. Rrugët e Tiranës janë mbushur me flamuj dhe objektet janë dekoruar me rastin e 110 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Do shkojmë tani në Vlorë, atje kemi gazetaren Donika Sherifi, e cila pas Tiranës nesër do të përcjellë të gjitha aktivitetet atje. Mirëmbrëma Donik, fillimisht si shkoi e gjithë dita sot në Tiranë?
Mim rëma Mustave për ju në studio, ne ndodhemi aktualisht të shpia e pavarësis këto në Vlorë, por gjatë ditës kemi qëndruar në Tiranë, ku nga ora 10 e mëngjesit është mbajtur mbledhja e dy kuvendeve ati të Shqipërisë dhe të Republikës e Kosovës. Fillimisht ishin kryetaret e kuvendit të dyja kuvendeve që mbajtën fjalime para deputetve, 120 ati të Shqipërisë dhe 120 ati të Kosovës, të cilët folën për të arriturat e kombit shqiptar, pra të dyja shteteve. Po ashtu aty folën edhe shefet e grupeve parlamentare të dyja shteteve, si dhe kryeministrat. Në mbledhje u tha që duhet të heqen kufit jo formal mes të dyja shteteve, po ashtu u tha se deri më tani mes dy qeverive janë arritur rreth 200 marrëveshje në mes të dyja palave, shumica e të cilave edhe janë hyrë në funksion deri më tani. Ne tani po qëndrojmë në Vlorë, ku kemi parë një atmosferë festive, derisa edhe në Tiranë ka qenë situata pothuajse e njëjtë, ka pasur flamojë si të Kosovës, ashtu edhe të Shqipërisë, që do thotë në një ditë para 28 nëntorit, tani më po vrehet që këtu është një atmosferë festive. Kemi biseduar edhe me qytetarë që po e presin këtë festë me gëzim, madje kishte edhe qytetarë të shumë që kishin ardhur nga Kosova pikërisht për të shënuar 28 nëntorin këtu në Vlorë. Po Donik, për nesër, çfarë është përgatitur në Vlorë me rastin e festës së flamurit? Po nesër, qysh në orët e para të mëngjesit, këtu përsërinë në Vlorë të Shtëpia e Pavarësisë do të ngrihet flamuri ku do të marrë pjesë presidenti i Shqipërisë si dhe liderët e shtetit të Shqipërisë. Po ashtu nesër pasdite, domethënë në orën 19:30, presidenti Bajram Begaj mban pritjen shtetërore të rastit, e cila dhe shënon festën e 28 nëntorit të pavarësisë së Shqipërisë. Ne do të qëndrojmë edhe nesër këtu në Vlorë për të ndjekur këto aktivitete dhe për të përcjellë festive që mbizotëron në Vlorë. Faleminderit Donik, kthejmë në Prishtinë. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka qëndruar sot në kazermen Nadem Jashari në Prishtinë duke inspektuar këtë organizatë. Osmani tha se FSK është duke kaluar në për një tranzicion shumë të rëndësishëm. Gjithashtu ajo foli edhe për takimet e saj, përgatitur me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, me cilin tha se kanë biseduar për bashkëpunimin e NATO-s dhe koordinimin e nevojshëm në tërë territorin e Kosovës. Si çdo 27 nëntor tjetër edhe këtë herë Forca e Sigurisë së Kosovës ka organizuar ditën e hapur. Qytetare familjarë të shumë nga e gjithë Kosova në këtë ditë kanë parë nga afër aftësitë dhe kapacitetet ushtarake të FSK-s. Është paguria e ujit edhe ushqimit, është ndihma e parë, pelerina, moska. Prezent në hapësirat e kazermës Adem Jashari ka qenë edhe komandantja supreme e kësaj forse së bashku me vllane komandantit legendari Fat Jashari dhe generalin e FSK-s Bashkim Jashari. Presidentja Osmani është njoftuar me kapacitetet aktuale të FSK-s. E para shtetit këtu tha se kjo forcë po kalon një fazë të rëndësishme të tranzicionit. Po am përsa afërmi për kushtimin, angazhimin, e mbi të gjitha gatishmërin për të dhënë gjithçka për atdhetë, vajzave, djemve, burrave, grave të ushtrisë son, pra ndaj për ulemi para punës të tyre, para kontributit të tyre dhe para këti për kushtimi. Forca e sigurisë e Kosovës po vazhdon me një sukses të madhë periudhën e tranzicionit, dhe natyrisht po punon duke pas parasysh që orientim strategjik si shtet, por edhe si popull, e kemi andarsimin në NATO. Osmani pashtu ka deklaruar se me bashkësinë ndërkombëtare ka një koordinim të vazhdueshëm për tërë territorin e Kosovës dhe jo vetëm për ndonjë rajon specifik. Deri tani kam pasur disa takime me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s dhe natyrisht ndër të tjera diskutojmë për ndërveprimin ton me NATO-n, për bashkëpunimin ton me NATO-n, për koordinimin ton me NATO-n dhe sa i përket Republikës së Kosovës, koordinimi ynë me NATO-n është i domosdoshëm për tërë territorin e Kosovës dhe jo vetëm për territore të caktuara. Pra, për çdo cep të territorit të vendit tonë bëjmë këtë koordinim. Komandanti i FSK-s Bashkim Jashari ka uruar gjithë qytetarët për festat e nëntorit. Uroj gjithë ushtarakët mi, gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, ditën e Forcës Sigurisë së Kosovës dhe festat e nëntorit. Urime gjithëve. Ndërku brenda objektit të kazermës, presidentja Osmani dhe Rifat Jashari kanë bërë zbulimin e një portretit të komandantit legendar Adem Jashari, punuar nga piktori Faton Kryeziu. E ministri i mbrojtjes Armen Mehaj ka shprehur urimet e tij më të mira me rastin e ditës së forcës së FSK-s dhe 28 nëntorit ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Ai në një postim në Facebook ka shkruar se mbetet edhe shumë punë për të bërë dhe se Kosova synon në të ardhmen të bëhet antare e NATO-s.
Ëndrën tonë shekullore po e jetësojmë çdo ditë, përmes ushtrisë sonë, kapacitetet e cilës po ngrihen në vazhdimësi, përmes vajzave dhe djemëve tanë që me fisni kri, krenarie vullnet të hekurt, bartin uniformen, emblema së cilës do të thotë shumë për ne. Shqiponia e flamurit do të thotë historia e kombit, e përbashta që për te i kufive bashkon idealet, rënje tona, që nuk ndryshohen dhe as shkputën do njëherë ka shkruar në urimin e ti, Ministri Mehaj. Në kazermën ushtarake Akademia Shari nuk ishte vetëm politikanët, aty shkuan edhe qytetarë bashkë me fëmijë për të parë nga afër ushtarët e ushtrisë më të rinë botë, forcën e sigurisë së Kosovës. Përshtypjet e tyre ishin nga më të ndryshme, duke vlerësuar lart përgatitjen e kësaj ushtrie. Shumë qytetarë nga i tërë vendit të shtunën kishin një destinacion, kazermën Akademia Shari në Prishtinë. Në ditën e hapur të forcës së sigurisë së Kosovës, ata pan disa prej reporteve ushtarake të vendosura në hapësirat e kësaj kazerme. Madje një ndjenjë më ndryshe është kur ti kesh djemt ushtar. Gjallin kam oficer, ka krij akademinë ushtarake në Shkup, edhe një djalt më të vogël e kam në akademinë ushtarake në Kroaci, në Zagreb. Allah i përkrinë atje. Dëshira gjithë se cilit është që të vijë këtu. Emocionet, pavarësisht sa herë viziton ushtarët, janë si për herë të parë. Kjo është një kënaqësi e papërshkruame, është shtje njëri ta përshkruajnë këto momente, është një ditë shumë e gëzuame, përse kjo është dihet, është një ndër ushtritë më të reja në botë, po me punën, me kapacitetin e saj, është një ndër ushtritë më të suksesshme. Të tjerë vizitor vrejnë për parim në ushtri për dalim nga vitet e më parshme. Kam bërë shumë, kam arrit me bërë dhe mjete, si pashtët, shumë ka mjete, autoblinda, për momentin është mirë, me cëto kapacitetet që i kena. E në të gjitha gazermat e tjera të FSK-s në Kosovë, në këtë ditë festive, qytetarët kanë pasur mundësi të shohin aftësitë dhe kapacitetet ushtarake të forcës së sigurisë së Kosovës. E vizitorë të shumë nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut e kanë filluar kremtimin e ditës së flamurit së parin Prizren pranë lidhjes shqiptare për të vazhduar më pas në Prishtinë e për të përfunduar më pas në ditën e madhe të 28 nëntorit në Vlorë. Në ditë të veçanta, siç është dita e flamurit kombëtar, lidhja shqiptare e Prizrenit është vend takimi shumë vizitorëve nga mbar trevat shqiptare. Blerim Muriqi me familjen e ti e ka nisur kremte në lidhjen shqiptare të Prizrenit. E fillum sot të me lidhjen në Prizren, dhe të përfundojmë në Vlorë. Të kujtojmë që e kemi një detyrë pa bëjë, dalet nuk jenë përmbush. Qytetarë të shumët nga Shqipëria këto ditë kanë dëshirë të vinë në Prizren. Albana nga Tirana solli në lidhjen e Prizrenit, vajzën e saj të vogël. Fëmijët e mi shkojnë të shkolla lidhje e Prizrenit në Tiranë dhe do të donim të bënim një lidhje të asaj që është atje dhe arsyen sepse e ka marrë emrin shkolla. Shqiponia në mes të flamurit, flamuri ku që zi, trima që zdesin kur e bashkojnë Shqipëri. Me burrat e kombit u përshëndetën këtë ditë në vigjilje të ditës së flamurit edhe bujari e shkëlqimi nga Vlora dhe Salibeja nga Durrësi. Është një ndjesi e veçantë kur vjen në Prizren. Edhe nga mënyra se si historia e këtij vendi, por edhe nga ndjenja e lartë që kanë Prizrenët për atë dashurinë. Lexuam historikun për të frymëzuar për ndjenja patriotike me rastin e festave të pavarësisë. Prizren do të vijë fillimisht, pastaj duke shkuar edhe në Prishtinë sot, nëse në mjes kthehemi prapë në Vlorë. Fluksi i qytetarëve në prag të festës së 28 nëntorit ka nisur që në fillim të javës. Thot udhëheqësi i kompleksit të lidhjes Parim Kosova. Si vjet ka qenë një befasi jashtëzakonisht e këndshme, kanë filluar institucionet parashkollore faktikisht, qerdhet e ndryshme, t'i binë nxënësit e tyre faktikisht me veshje kombëtare dhe pikrisht këta fëmijë e kanë begatu, e kanë gjallëru kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Delegacione qeveritare priten të vizitojnë këtë kompleks të rëndësishëm historik, edhe më 28 nëntor, ndërsa nëntorin tjetër, mendohet të ndryshoj kompozicioni lidhjes së Prizrenit ta Parim Kosova.
Nga Prizreni shkojmë edhe herë në Tiranë. Presidenti i Republikës Bajram Begaj i ka dhënë shtetësinë shqiptare këngëtares me famë botërore Dua Lipa vetëm një ditë përpara 110 vjetorit pavarësisë dhe koncertit të saj i cili do të mbahet në Tiranë. Kreu i shtetit e ka pritur artistën shqiptare bashku me familjen e saj për ta nderuar për kontributin që ajo jep si ambasadore botërore e vendit përmes artit të saj. Është kënaqësi e veçantë që sot presim artistën e madhe Dua Lipa. Them artiste e madhe, por ajo është edhe një vajzë thjesht që krenarinë më të madhe na e ka dhënë ne, Shqipërisë, Kosovës dhe kudo ku ka shqiptarë nëpër botë, përmendi Begaj në fjalën e tij gjatë ceremonisë. Artistja shqiptare Dua Lipa ka dhënë betimin edhe në Bashkinë e Tiranës para kryetarit Erion Veliajt. E në kuadër të festave të fundvitit, grupi tifozve ballistët kanë festuar edhe 30 vjetorin e themelimit e me këtë rast kanë krijuar një atmosferë të mrekullueshme me këngën Lulja e Kosharës të këngëtarit Ilir Shaqiri, i cili edhe ka publikuar këtë video në Facebook. E ndjekim këtë atmosferë. E në Shajkos të Podujeves u përrua parku memorial në ndërim të dëshmorëve të kombit Hasan Ramadanit e Ilir Durmishit dhe martireve të tjerë të cilët u vranë luftën e fundit Kosovës. Për dëshmorët thanë se ata janë të pavdekshëm, pasi kauza e tyre ishte drejt, liri dhe pavarësi për Kosovën. Në nderim të 28 nëntorit, ditës së flamurit shqiptar, është bërë përurimi parkut memorial në fshatin Shajkoc të Podujevës për herojnë Hasan Ramadani e Ilir Durmishi së bashku me martirët. Në nderim të tyre, morën pjesë personalitetit të shquara të jetës ushtarake e politike të vendit, me që rast thënë se gjaku i derdhur i dëshmorve përbën lavdin sublime të këti fshati. Asnjëherë të mos harrojmë. Nuk është obligimi ynë të nderojmë vetëm dëshmorët, të nderojmë edhe luftëtarët që i kemi gjallë mes nesh, sepse ata përbëjnë krismën e vijushme të pushkës edhe për sotmen edhe për të nesërmen. Investimi i këti parku memorial, apo i kësaj plakë të herojnëve e shumë dëshmorëve tjerë e martirëve këti fshati, e kësaj rrethine, që dhanë më shtrejtë në jetë për liri, është investim në historinë tonë, në njërën anë, por edhe dëshmi e gjenocidit sërbë mbi Kosovën tonë. Po bështishtë këta triba, që janë këtë dy faqe, asë ne, pjestarë të ushtrisitarë të Kosovës, nuk do të ishëm këto dhe nuk do të kishëm rrugën e trasuar për ta përfunduar këtë luftë dhe për ta shporën nga këto armiko shekullorë. Në Albani, Hasan Ramadani, ju bëroje këti vatoni. Me recitime të ndryshme të fëmijëve e me valle të shoqërisë kulturore artistike Flaka e Lapit, u përmbyllë edhe ceremonia në fshatin Shajkos të kësaj komune. Rrugën për diri... Vazhdoj me informacione të tjera. Pas dyshimeve se mjeku nuk po sillej profesionalisht, me fëmijën e tij autik, babai kishte vendosur një telefon në çantën e fëmijës se me çrast kishte publikuar edhe këtë përgjim. Sipas avokatit të kësaj familje Milot Spahiu, prindi kishte vërejtur se mjeku kishte abuzuar me fëmijën. Këtë video ai e kishte përgatitur për organet e drejtësisë.
Ndërkohë, baba i fëmijës dhe vllai i tij kanë sulmuar mjekun e me këtë rast policia i ka arrestuar që të tre. Policia e Kosovës në Gjilan ka arrestuar tre të dyshuar, dy prej tyre pasi që kanë sulmuar fizikisht të dyshuarin i tret, i cili është mjek, të cilit i kanë shkaktuar lëndime. I dyshuari i tret është arrestuar për shkak të dyshimit se ka kryer veprën trajtim i pandërgjeshëm mjekësor dhe për shkak të sulmit ka pranuar tretman mjekësor. Me urdhër të prokurorit të shtetit është ndaluar për 48 orë një person i cili në cilësinë mjekut defektolog dyshohet se ka kryer veprën penale trajtim i pandërgjeshëm mjekësor. Ndaj të njëjtit, prokurori i shtetit brenda afatit ligjor ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit. Milot Spahiu, avokat mbrojtës me autorizim i prindit të vajzës së mitur, ka thënë se, sipas deklaratës së të mbrojturit tim, fillimisht i njëjti ka dyshuar në trajtimin jo adekuat mjekësor, mos përkushtimin e mjekut në fjalë, dhe trajtim tepër jo profesional, për çka edhe ka vendosur një telefon në çantën e vajzës së tij për të vërtetuar se dyshimet e tij për këtë lloj trajtimi nga ana e mjekut janë të vërteta dhe ka pasur për qëllim që më pas të njëjtat incizime ti paraqes tek organet e ndjekjes për shkak të dyshimit se mjeku po kryente vepër penale, trajtim i pandërgjeshëm mjekësor. Ndërsa, pasi ka dëgjuar incizimet të cilat tashmë janë bërë publike në lidhje me sjelljet çnjerëzore, primitive, juetike dhe tejet jo profesionale të mjekut në fjalë, i tronditur në ato momente nuk ka arritur të përmbahet, për çka edhe ka ndodhur incidenti i cili tashmë është bërë publik, ka thënë në një përgjigje me shkrim për RTK-n, avokati i familjes së viktimës Milot Spahiu. Mungesë të kushteve, por edhe hapësirave, kanë vazhdimësi edhe klinika e pulmologjisë, e cila në fakt funksionon në objektin e klinikës dermatovenerologjisë, mungesë të objektit. Gjendjen e rënduar e pranojnë edhe drejtues të klinikës, derisa për vitin 2023 nuk ka shpresa që të gjendet një zgjidhje për hapësirat e kësaj klinike. Është ndër klinikat më të ngarkuara në sezonin e dimrit, por kushtet në të cilat funksionon nuk i plotësojnë standardet që kërkohen për një klinik të pulmologjisë. Pacientët që trajtohen në këtë klinik ankohen për mungesë të hapësirave dhe kushteve të tjera elementare. As ka normal këtu, motra 14 pacientë anë motor, u nxit para çesir ka pas tas ka u nxit më pastru. Për 3 vet kjo dhom është e vogël, për 3 kreveta se e 4. Pes po kanë s'ka më dola, s'ka më sila, s'ka më livrit. Me këto ankesa është i familiarizuar edhe drejtori kësaj klinike, i cili thot se në munges të hapsirave, detyrohen të vendosin shtretër shtes në përdhoma. Si pas ti, edhe rritja numrit të stafit mjekësor në këtë klinik është e domëzdoshme. Rendi jonë është tash mund me thonë lirështë, që sa vite është pa klinik të pulmologjisë. Ne jemi edhe këtu ku jemi të vendosur me një kapacitet prej 66 shtretër, që edhe ata 66 shtretër janë të mbi vendosur, kemi dhomat të cilat kanë qenë 2 kreveqe i kemi ba 3, ato që kanë qenë 3 kreveqe 4. Nevoja për staf infermjare është ma madhe sa që kemi numrin e infermjare. Me gjitha të, Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës në një përgjigje me shkrim për RTK-n ka bërë të ditur se as vitin që vjen nuk parashihet të bëhet zgjidhje për objektëri për klinikën e pulmologjisë. Në buxhetin e vitit 2023 nuk është paraparë ndërtimi i objektit të ri të pulmologjisë, por parashihet të bëhet zgjidhje në formë të spitalit ditor për trajtim të pacientëve. Ndërkaq, sa i përket mundësisë rritjes së stafit shëndetësor, SSKUK ka bërë të ditur se kjo mund të ndodhë varësisht nga kërkesat e klinikave. Gjatë kohës së pandemisë, kjo klinika që ne mbigarkuar me pacient me COVID, ndërsa nga viti 2003 operon në kuadër të klinikës së dermatovenerologjisë. Shkojmë tani në Ferizaj, aty ku këtë vit shkollor ka filluar aplikimi i sigurimit fizik, pasi vitet e kaluara ka pasur raste të dhunës dhe posedim të mjeteve të rrezikshme nga ana e nxënësve. Drejtorët e shkollave thanë se prania fizike e sigurimit e kanë ndikimin e avancimit sigurisë në shkolla, duke theksuar edhe bashkëpunim më të mirë që kanë me policinë e Kosovës.
Me qëllim të parandalimit të dukurive negative në shkollat e mesme të Ferizajt, këtë vit shkollor ka filluar aplikimi i sigurimit fizik. Pasi vitet e kaluara ka pasur raste të dhunës dhe posëdim të mjeteve të rrezikshme nga ana e nxënësve. Këtë kemi bërë për shkak të asaj që thatë edhe ju, për të pasur një siguri më të madhe për nxënësit, për fëmijët tanë, për nxënësit tanë në shkollat tona, sepse e dim që kemi pasur raste dhe fatkeqësisht po kemi akoma raste të cilat nuk po janë në përputhshmëri me natyrën e asaj që afrohet shkolla. Drejtorët të shkollave thanë se prania fizike e sigurimit e ka ndikimin e avancimit të sigurisë në shkolla, duke theksuar edhe bashkëpunimin e mirë që kanë edhe me policinë e Kosovës. Po kjo si vjat që ka ndodh sigurimin në përshkolla, dhe me tënë kjo e ka lecu edhe shumë shumë punën tënë, i ka ndimu familjet, i ka ndimu nëzansit. Ky hap është mirë pritur edhe nga këshilli i prindërve. Është më efektive se është prania non-stop, do më fillon procesim si morë në rapas më të dhe në përfundim mësimit, janë rojet aty dhe vazhdimisht të bëjnë do më punën e tyre. Kjo për mua është një hap pozitiv. Pos shkollave të mesme, pritet që ky projekt të vazhdoj edhe në shkollat filore. Nga bota, valja e protestave qytetare në Kinë, nxitur me kufizimet e implementuara për shkak të masave anti-Covid, po vazhdon të rritet duke e krijuar sfidën më të madhe deri më tani për qeverinë e presidentit Xi. Raporte për protesta masive të qytetarëve të pakënaqur me implementimin e rrep të masave anti-Covid po vazhdojnë të vinë nga çdo herë më shumë rajone të Kinës. Pas qendrave të mëdha, si që janë Pekini apo Shanghai, protestat kanë filluar të përhapen edhe në qytete më të vogla dhe rajonet rurale të vendit. Si pas njoftimeve gjatë 24 orëve të fundit, protestat kanë përfshirë edhe rajonet Fujian, Hebei dhe Wuhan, provincën prej të cilës besohet të kishte nisur pandemia globale e Covidit. Përveç përfshirjes së çdo herë më shumë qytetarëve në to, protestat kundër masave anti-Covid kanë filluar të marrin edhe një dimension tjetër dhe janë shëndruar në sfidën më të madhe deri më tani të presidentit Xi Jinping. Dhjetra mijë protestues në Shanghai, Pekin dhe disa qendra më të vogla kanë kërkuar edhe dorëheqjen e presidentit Xi, veprim i cili ka qenë pa imagjinueshëm deri para pak kohe. Përkrahje qytetarëve për protesta po vazhdon të rritet, për kundër faktit se forcat e rendit deri më tani kanë arrestuar mijë protestues dhe në disa raste kanë përdorë dhunë ekstreme gjatë shpëndarjes së protestave në shpresë që frika do t'i ndalon qytetarët nga pjesëmarrja. Pas shpërthimit të rasteve të reja të Covidit në Kinë, autoritetet kanë rikthyer kufizimet e shumta në shoqëri, përfshirë ndalesat e plota të lëvizjes në shumë prej qyteteve. Tragedia e së entës në Urumqi, ku së paku 10 persona humbën jetën pas shpërthimit të zjarrit në një ndërtesë të banimit, vetëm intensifikoi protestat edhe më tej, pasi që shumë prej qytetarëve besojnë se viktimat e Urumqit kishin mbijetuar, po të mos ishin ndalesa televizjes. Autoritetet në Pekin ende thonë se janë duke mbajtur situatën në kontroll, duke i quajtur protestat në disa raste shprehje lokale të pakënaqësisë së disa qytetarëve. Por, analistët dhe mediumet e huaja thonë se autoritetet duket të kenë nënçmuar pakënaqësinë e popullatës dhe se momentalisht nuk dinë se si ta ndalojnë valën e protestave. E në Ukrainë kanë filluar reshjet e para të borës dhe temperatura pritet të bjerë në zero. Sulmet ruse në infrastrukturën energjetike kanë lënë miliona banorë në terrë dhe pangrohje. Autoritetet vendore u zotuan se po punojnë çdo ditë për të rikthyer shërbimet bazë në Kiev. Zhvillimet mes Rusisë dhe Ukrainës po kalojnë 9 muaj në ditën e 277 të luftimeve. Rreshjet e borës kanë filluar të bien në Kiev përderisa temperaturat po parashikohet të vazhdojnë në zero. Autoritetet nga Kievi kanë njoftuar se po punojnë pa ndërprerje për rivendosjen e energjisë. Goditjet ajrore me shenjestër infrastrukturën energjetike në Ukrainë kanë lënë miliona banorë në terr dhe pa ngrohje. Kjo situatë për shkallëzuar e sulmeve të pa ndërprerja të Moskës u përcoll me reagimet e ashpra nga SHBA-t, ku sekretari i shtetit amerikan Antony Blinken në fillim të këtij muaji ka akuzuar Rusinë se po dëshiron të ngrijë Ukrainën nga të ftohtit pasi Kremlini nuk po arrin të triumfojë në fushë betejë.
Nisur nga zhvillimet e tjera, presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka kritikuar publikisht kryebashkiakun e Kievit Vitali Klitschko. Rreth deklarimeve të tij se ishte një punë jo e mirë dhe e dobët për të ngritur strehimore emergjente për të ndihmuar ata që nuk kanë energji dhe ngrohje pas sulmeve ruse. Klitschko, menjëherë pas këtyre kritikave, deklaroi se ngrohja është rikthyer në 90% e ndërtesave të banimit në kryeqytet. Si dhe furnizimi me ujë ka rifilluar në çdo shtëpi. Kryebashkiaku kushtoi se një katërt e banorëve të qytetit ende i mungon energjia elektrike. Mirë po theksoj se autoritetet lokale po punojnë çdo ditë për të rikthyer shërbimet bazë në kryeqytet, përderisa priten rreshje të mëdha bore në ditët në vazhdim. Shikues nderuar, kaq për këtë edicion të lajmeve, unë ju falenderoj në vëmendje, miru pafshi.